Zbardhet e rezoluta e Partisë Socialiste për sulmin në veri të Kosovës, të lidhemi drejt për drejt me kolegen Mola Luku, e cila ka siguruar dhe dokumentin në fjalë, për të cilin do të na thotë perifrazuar se për çfarë bëhet fjalë konkretisht. Përshëndetje Mola. Përshëndetje Klodi, atëherë edhe Partia Socialiste bëri me dije rezolutën e saj ku dënojnë sulmin në Kosovë dhe situatën e tensionuar në veri. Në rezolutën e Partisë Socialiste që është publikuar në fakt janë 9 pika në të cilat partia majoritare shprehet se dënojnë sulmin e ndodhur në 24 shtator ku humbi jetën edhe rreshteri policisë së Kosovës Afrim Punjaku. Ndërkohë në pikën e dytë ata kanë përgëzuar në fakt të gjitha institucionet e sigurisë së Kosovës për masat e ndërmara që kanë bërë ndërkohë të dielën pra në 24 shtator, ku në fakt bëri një operacioni prej 13 orësh, ata kanë mundur dhe të neutralizojnë dhe sulmin e terroristi ndodhur në fshatin Banjc në Leposavic. Ndërkohë në pikën e tretë ata kanë mbështetur gjithashtu çdo mas dhe veprim të ndërmarrë nga qeveria dhe institucionet e Kosovës për të parandaluar dhe goditur me mjete kushtetuese dhe ligjore pra keqbërësit të cilët morën pjesë sulmin terrorist të 24 shtatorit. Ndërkohë, në një nga pikat ata kërkojnë që Serbia të tërheqë në mënyrë të menjëhershme dhe në fakt forcat të cilat ata i kanë vënë në veri të Kosovës duke u shprehur se po ushtrohet depresion në veri, pra në këto 4 komuna me shumicë serbe, duke u shtruar depresion jo vetëm ndaj policisë së Kosovës, por edhe ndaj qytetarëve të cilët banojnë në këto 4 komuna, ndonë se janë me shumicë serbe, sipas tyre duhet të tërhiqen pra këto forcë të Serbisë për shkak se po krijojnë edhe më shumë tensione, duke rritur dhe më shumë dhe duke përshkallëzuar pra situatën e tensionuar që ndodhet në këto 4 komuna. Në pikën tjetër ata kërkojnë dhe nga faktorët ndërkombëtar që të dënojnë Serbinë për veprimet e marra që kanë marrë, pra duke e vënë kështu shtetin serb si duke akuzuar më saktë shtetin serb si orkestruesi i sulmit që ka ndodhur në 24 shtator, por jo vetëm, duke kërkuar pra dhe nga faktorët nga komuniteti ndërkombëtar që të dënojnë me ashpërsi edhe vendimet e Serbisë të cilat janë marrë jo vetëm gjatë sulmit të 24 shtatorit, por edhe deklaratat pas saj, duke u shprehur se po krijohen edhe më shumë tensione dhe se Serbia në këtë qëndrime që përmban duke se nuk ka ndërmend që të ulet pra në dialog me Kosovën. Nga ana tjetër kanë inkurajuar të gjitha institucionet e Kosovës për punën dhe për kushtimin dhe për pjekje që synojnë pra integrimin e plot të shtetit serb dhe të shtetit të Kosovës dhe bashkëtesën që ata kanë me të gjitha komunat e tjera dhe minoritetet të cilat jetojnë në atë shtet. Ndërkohë, një tjetër pik e cila është e rëndësishme nga rezoluta e Partisë Socialiste i kanë bërë thirrje Bashkimit Evropian, Shteteve të Bashkuara dhe aleatëve strategjik që të ngrenë në nivelin më të lartë alarmin pra për situatën e tensionuar që po ndodh në 4 komunat me shumicë serbe, por edhe vetë në shtetin e Kosovës për shkak të presionit të vazhdueshëm që i bën edhe shteti serb. Nga ana tjetër, një pikë të cilën në fakt mund të themi se është e përngjashme me deklaratat e Edi Ramës është edhe shtimi i prezencës së KFOR-it në veri të Kosovës. Kjo ka qenë një nga pikat e cila ndodhet edhe në rezolutën e Partisë Socialiste. Ndonse në rezolutën e Partisë Socialiste më sakt theksohet se duhet një prezencë e shtuar e KFOR-it, por jo që të marrin në drejtim pra 4 komunat me shumicë serbe në veri. Pra kjo është një ndryshim në fakt nga deklaratat e kryeministrit Edi Rama, i cili u shpreh gjatë një konference disa ditë më parë që KFOR-i duhet të marrë në drejtim pra 4 komunat, pra veriu në Kosovës, 4 komunat me shumicë serbe, por ndryshe thuhet në rezolutën e Partisë Socialiste ku kërkojnë një prezencë të shtuar të KFOR-it, por jo që të marrin në drejtim pra 4 komunat me shumicë serbe. Nga ana tjetër kanë mbështetur pra dhe përpjekjen e autoriteteve të Kosovës për normalizimin dhe ndërtimin e marrëdhënieve të fqinjësisë në një formë paqësore dhe bashkëpunimi pra me qendrimet e qendrimet e Kosovës sipas tyre janë në nivele normale sa i përket dhe dialogu që ata po mundojnë të bëjnë me Serbinë, edhe pse kjo e fundit në fakt nuk ka arritur në një marrëveshje me shtetin e Kosovës. Pra këto ishin 9 pikat kryesore që ndodhen në rezolutën e Partisë Socialiste, të cilat do të diskutohen sot gjatë ditës së sotme. Klodi, për të bërë një mund të themi një krahasim me rezolutën e Partisë Demokratike, e cila në fakt është dorëzuar nga vetë kreu i grupit parlamentar Gazmend Bardhi,
kemi disa qëndrime të ndryshme sa i përket këtyre dy rezolutave të depozituara në kuvend jo vetëm nga majoranca, por edhe nga opozita. Nga opozita në fakt, ndonse ka disa pika të përngjashme, siç ishte dënimi i sulmit të 24 shtatorit dhe përkraja e qeverisë së Kosovës dhe veprimeve që ato kanë bërë deri më tani, jo vetëm të qeverisë, por edhe të forcave speciale të Kosovës. Nga ana tjetër, në rezolutën e Partisë Demokratike kemi dhe dënimin në fakt të qëndrimeve të kryeministrit Edi Rama, që siç e përmenda pak më parë ka deklaruar disa ditë më parë në një konferencë, kufori duhet të marrë në drejtim veriun e Kosovës. Këto deklarata si në rezolutën e Partisë Demokratike duhen dënuar pasi sipas tyre vetë kryeministri Edi Rama po mban qëndrime diku proserbe, pasi duhet theksuar se këtë kërkesë të kryeministrit Edi Rama është pasuar me po të njëjtin qëndrim dhe nga presidenti serb Aleksandar Vučić, e cila nuk është pritur mirë nga qeveria kosovare. Por duhet përmendur, siç e thash dhe pak më parë, se në rezolutën e sotme të Partisë Socialiste nuk ishin të ngjashme pra me deklaratat e kryeministrit Edi Rama, duke qëndruar në një link pak më të lehtë, mund të themi, pasi ata thjesht kanë kërkuar një shtim të prezencës së Kforit në veri. Nga ana tjetër, Klodi, duhet përmendur se këto dy rezoluta që do të diskutohen gjatë ditës së sotme në konferencën e kryetarëve, ku do të kemi pra dhe qëndrimet e dy grupeve të ndara, pra atë të opozitës dhe atë të majorancës, ku gjithë se cili do të jenë pra kryet e grupit parlamentar, Gazmend Bardhi dhe Bledi Çuçi i Partisë Socialiste, të cilët do të prezantojnë rezolutat që ato kanë përgatitur për në lidhje pra me situatën e tensionuar. Duhet përmendur se kemi dhe grupimin e Lulzim Bashi, i cili ka kërkuar një interpelancë me kryeministrin Edi Rama, por që ende nuk është marrë në konsiderat në fakt nga parlamenti, pra ndoshta nuk është lexuar nga kryetarja e parlamentit Lindita Nikolla, por pritet ndoshta që të ketë një qëndrim dhe nga parlamenti lidhur me kërkesën e kreut të demokratëve Lulzim Basha, i cili ka kërkuar pra një interpelancë me vetë kryeministrin Edi Rama sa i përket dhe qëndrimeve të tij pra për situatën në Kosovë. Ndërkohë, edhe një pyetje përpara se ta mbyllim, Mola, kur pritet mbahet mbledhja e konferencës kryetarëve dhe çfarë pritet të diskutohet në të, shkurtimisht? Konferenca e kryetarëve Klodi do të mblidhet gjatë ditës së sotme këtu në ambientet e kryesisë së kuvendit në orën 12, ku do të jenë krerët e grupeve parlamentare, gjithashtu dhe kryetarët e komisioneve, ata të cilët do të njihen me rezolutat e ndara që ka ardhur nga opozita dhe nga majoranca sa i përket situatës në Kosovë. Pra kjo do të jetë tema kryesore e cila do të diskutohet gjatë ditës së sotme, dhe ndonse mund kemi dy rezoluta të ndara, mund kemi dhe bashkimin e tyre për të dërguar në parlament si një tër, por duke u nisur dhe nga pikat e ndryshme të cilat ndodhen në rezolutat e ndara, mund mos kemi një dakordsi sa i përket pra rezolutave të cilat ata kanë depozituar. Por ajo çfarë duhet theksuar ose do të jetë dhe kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi, i cili do të jap një deklaratë pas mbledhjes së kryetarëve, gjithashtu pritet, ndonse ende e pa konfirmuar, pritet edhe një deklaratë nga kreu i grupit të Partisë Socialiste Bledi Çuçi. Por ky i fundit ende nuk ka konfirmuar nëse do të flasë pra pas mbledhjes së pas konferencës së kryetarëve ose jo. Qartë. Mirë, Mola, faleminderit. Faleminderit për detajet që përcollën në studio, punë të mbarë edhe për ty.